Mjeshtër, kjo nuk është më shtëpia jote, edhe unë nuk jam më mjeshtër yt. Po, e di që preferon dikë tjetër. Po kuna qenë ka ky? Poja. O freksua nga unë. Kjo betej është midis teje dhe meje. Kështu, ky do t'jetë fundi. Po, kështu duhet që t'jetë. Në burg për 20 vjet. Dhe kjo për fajin tënd. Ti bindesh mjeshtrit tënd, nuk është dobësi. Ti e di shumë mirë se unë isha luftëtari i dragojit. Dhe këtë e ke ditur gjithmonë. Por kur u guej të tha të kundërtën, çfarë bëre ti? Më thuaj se çfarë bëre ti? Asnjë gjë. Nuk ishte shkruar që ti ishe luftëtari i dragojit. Dhe nuk ishte faji. Nuk ishte faji yt. Kush i futi në kokën time këto gjëra? Kush më tha që duhet stërvitesha fort? Kush ishte ai që më largoi nga fati im? Ti e di që ai lloj vendimi nuk më përkiste mua. Të përket tani. Ja. Me një herë pergamena. Preferoj më mirë të vdes. Unë gjithmonë kam qenë krenar për ty. Ma dje që në momentin e parë kur të pash. Por ishte pikrisht kjo krenari që arriti të më verbonde. Po të më verbonde. Unë të doja më shumë se ç'duhet dhe nuk mundat të shikoja se në çfarë ti në të vërtet po shndroshe. Më vjen keq. Sa jote asë që më hynë në punë. Unë dua pergamenin tim. Shaj! Ku e ke futur? Luftëtari dragojit e ka quar pergamenin në anën tjetër të kinës. Nuk do të shiko shkur me sy atë pergamen të ajlan. Kur? Kur në kurs? Kur? Kur në kurs? Hej! E kanë fajn shkallët. Kush jeti? Plago, unë jam luftëtari dragojt. Ti? Ai? Po e qenë ka një panda. Ti e një panda. E çfarë do të më bësh ti mua, o topullianë? Mos më provoko. Dhe tani, unë do të përdor këtë këtu. E do? Eja dhe mere. Më në fund. Pergamene
Oh!